que Diego fará në zbuluar një skemë skandaloz dhe korupcioni, konflikt interesi dhe fshehje pasurie, ku përfshihet drejt për drejt Elisa Spiropali, zëdhënëse e qeverisë Rama, bashkëshorti i saj, Salarion Tota, ish drejtori ujësjellësit Fier, vëllai i saj, Elkion Spiropali dhe kushëriri bashkëshorti të saj, Marius Memushaj. Duke ndjekur parat e kompanisë Solomon, portali Bold News ka zbuluar skemën e përfitimit nga familja Elisa Spiropali të paktën 550 milion lekëve para publike, shumica e të cilave janë dhënë nëpërmjet tenderave që bashkëshorti i saj ka dhënë te kompania e vëllait të saj. Historia e kompanisë Solomon, që i përket familjes Spiropali, është simbol se si qeveria vjedh paranë publike dhe taksat e shqiptarëve në çdo formë dhe çdo mënyrë. Kjo kompani është krijuar në 9 shtator, në të njëjtën ditë që u krijua edhe qeveria Rama. Dokumenta zyrtar të publikuar nga Bold News dhe të verifikuar nga Departamenti Antikorrupsionit në Partinë Demokratike konfirmojnë se Engli Spiropali, vëllai i zëdhënëses së qeverisë, që në atë kohë po merrte emrimin si drejtoreshe doganave, krijoi një kompani që e quajti Solomon, me qendër në Fier dhe me kapital prej 1 milion lekë të vjetra. Brenda pak muajve, kompania e sapo krijuar fitoi tenderin e parë në 27 mars të 2014. Bamirësi ishte as më shumë e as më pak, por kunati i tij, bashkëshorti i Elisa Spiropalit. Për të fshehur gjurmët e konfliktit interesi dhe të ndonjë vepre tjetër penale, vëllai i saj e shiti kompaninë me letra pak ditë më vonë në 8 prill të vitit 2014. Kompania u shit po brenda familjes, te kushëriri i bashkëshortit. Vlera e shitjes ishte 1 milion lekë, megjithse kompania sa po kishë marrë një tender prej 6 milion lekësh. Me këtë skem, duke u fshehur pas kushëririt të familjes, bashkëshorti Elisa Spiropalit i ka dhënë familjes të tij 350 milion lekë. Drejtuesja e Departamentit Antikorrupsion do të shpjegoj me detaje përfitimet në konflikt interesi të mbi 550 milion lekë fonde publike të kaluara nga thesari i shtetit. Këto janë afera të pastra korruptive që meritojnë ndjekje penale dhe përballje me drejtësinë. Me pakta që duhet të ndodhë sot është angazhimi i menjëhershëm i inspektoriatit të pasurisë për të hapur një hetim pasuror. Nëse do të ndjekim parat dhe ne ndoshta do të zbulojmë dhe skema të tjera konflikti interesit të zëdhënëses së qeverisë. Historia e pasurimit të paligjshëm është një prov tjetër se si shqiptarët nuk meritojnë më të helmohen as nga propaganda e shëmtuar, as nga gazi lotësielës një qeverie që prioritet vetëm, si që kemi faktuar, ka pasur vjedhjen e shqiptarve. Është koha që së bashku ta shëmbim këtë sistem, për t'i hapur rrugë një vendi normal, ku ministrat nuk emrohen për të vjedhur, po për t'i shërbyer popullit. Zonja Pelinku? Për të përfituar 550 milion lekë parë në sy, familja Elisa Spiropalit ndoqi një skemë djallëzore. Pronar u regjistruaj vllai, tenderin e parë e mori vllai i drejtoresës së doganave, nga kunati drejtori i ujësjellësit Fier. Pastaj kompania u shit te kushuriri i bashkëshortit të Spiropalit. 550 milion lekë janë marrë me tendera të vegjël, që nuk të rreqin vëmendjen. Me tendera 6-7 milionësh, bashkëshorti Elisa Spiropalit i ka dhënë kompanisë së krijuar nga kunati i tij, vëllai Elisës, rreth 350 milion lekë. Është faktuar, si nga transakcionet e thesarit, ashtu edhe nga të dhënat e tenderave publik, se ish drejtoresha e doganave ka blerë përmes tenderave edhe traun e doganës me kompaninë të vllait. Sipas të dhënave të siguruara nga thesari i shtetit, kompania Solomon, në kundërshtim me ligjet e vendit, ka përfituar fonde dhe tendera edhe nga drejtoria e doganave Fier, në të njëjtën kohë kur edhe Elisa Spiropali ishte drejtoresh doganash. Më pas, edhe dogana Fier, Vlorë ndjes, është në listën e atyre që kanë dhënë miliona, më saktë rreth 67 milion lekë. Shoqëria pa asnjë përvojë ka marrë tendera, në të cilat eksperjenca është kriter kryesor, por për këtë qeveri, kriteri është vetëm vjedhja. Të dhënat e ankandeve tregojnë se po e njëjta kompani ka përfituar me ankand dhe hapësira pyjore për të ndërtuar magazina bujqësore. Të dhënat që ju tregojmë sot tregojnë se sipërfaqja prej 40 hektarësh është vendosur në dispozicion, ndërkohë që fermerët e kanë të pamundur të magazinojnë produktet e tyre.
Po kështu, janë gati 130 milion lek që në vënd që të shkojnë për fermerët, i merë kompania e familjes e Elisa Spiropalit, e cila u bën moral shqiptarve nga mëgjesi në dark për luftën kundër korupcionit. Kjo është një histori e përsëritur brenda rilindjes, ndonëse me shifra shumë herë më modeste, nëse në tenderat të ku ishtë drejtoresha e doganave Spiropali i ka dhënë vllajt dhe kushuririt tenderat në fjalë. Por, moralin mbetet i njëjtë me atë të ministrave të tjerë të qeverisjes së Edi Ramës, që kanë shpërndar tendera dhe koncensiona të kompanitë të tyra. Shqiptarët vendosën në 16 shkurt se ky model duhet të marrë fund dhe Partia Demokratike ka gati alternativën për të çliruar ekonominë nga kthetrat e grabisharëve në qeveri. Ju faleminderit. Faleminderit për vëmendjen dhe një Faleminderit për vëmendjen dhe një herë në vëmendjen tuaj skema e cila paraqet të gjitha asetet publike dhe parat publike të vendosura në dispozicion. Pikërisht për këtë arsye, përvjedhjen galopante të qeverisë, që nga nivelet më të ulta në dogana e deri në nivelet më të larta të ministrave, shqiptarët do të protestojnë edhe ditën e njëjtë në 21 shkurt përpara parlamentit. Faleminderit.